Në dhjetor 2017, Mark Polimeropoulos po përshtatej me kërkesat e reja të punës si zyrtari CIA-s që kryeson të shërbimet sekrete në Evropë. Një udhëtim pune në Mosk ishte i pashmangshëm. It was a trip I certainly regret taking because in the middle of the night in early December. Më ka mbetur peng që shkova në atë udhtim sepse në fillim të dhjetorit u ngrita në mes të natës me marrje mendsh dhe zhurmë të rënd në vesh. Isha shumë i sëmur. Kam qenë në zona lufte në Irak dhe Afganistan, por kurrë nuk kam provuar një gjë të tillë. Fillimisht, zoti Polimeropoulos mendoj se ishte helmuar nga diçka që kishte ngrën, por kur nuk u përmirësua për disa ditë, shkoj për vizit tek mjeku. First of all, I was examined by the Më kontrolluan mjekët e qeverisë amerikane, bën analiza, më vizituan dhe krahasuan gjendjen time me probleme që ishin vërejtur në Havanë. Sindroma misterioze e Havanës u shfaq për herë të parë kur një punonjës e ambasadës amerikane në Kubë shkoi tek mjeku duke u ankuar për marrje mendsh dhe dhimbje të fortë koke. Pas disa ditësh, dhjetra vet kërkuan ndihmë mjekësore me simptoma të ngjashme. Në verën e 2017-s, neurokirurgu të Universitetit të Pennsylvanisë Douglas Smith ju kërkua të analizonte simptomat misterioze. Imazhet e rezonancës magnetike të trurit nuk zbuluan probleme. Their symptoms. Simptomat e tyre na bën të kalonim në kontrole të avancuara të trurit. Dr. Smith thot se skaneri i avancuar tregoi ndryshime të dukshme në trurin e viktimave. Komuniteti i zbulimit filloi të analizonte mundsinë që rusët të ishin shkaktar të kësaj sëmundje misterioze. Sipas CIA-s, agentët rus kanë bërë gjëra të ngjashme më parë. When I served in Moscow back in the 70s. Kur isha në Mosk në vitet 1970-80, kishim raste të tilla kur personeli dhe ambasada jon bombardoheshin me rrezatime me mikroval. Aktualisht nuk ka të dhëna publike që i lidhin rusët me këto simptoma, por vjet një raport i Akademisë Kombëtare të Shkencave arriti në përfundimin se simptomat ka gjasat jenë shkaktuar nga energji e shenjestruar me impulse e frekuencave radiologjike. Por autorët e raportit thonë se nuk mund të dilnin me një përfundim zyrtar si rezultat i karakterit sekret të shumë të dhënave. Zoti Smith thotë se sindroma është reale dhe se ka diçka që shkakton dëmtime në tru që ai zbuloi tek pacientët që kontrolloi. Para pak ditësh, gazeta New York Times njoftoi se numri total i pacientëve me sindromën e Havanës ka arritur në 130 vet. Mark Polimeropoulos ende nuk ka marrë një diagnozë specifike. Si rezultat i dhimbjeve të kokës dhe problemeve të tjera, ai dha dorëheqje vullnetarisht nga puna. Qeveria amerikane thotë se nuk ka identifikuar ende shkaqet e simptomave misterioze, por gjatë seancave për konfirmimin e zotit William Burns si drejtori CIA-s, ai premtoi se do ta hetonte problemin. Ka njoftime se hetimet janë zgjeruar dhe tani përfshin departamentet e mbrojtjes, të shtetit dhe CIA-n.